Të them diçka vëlla? Thoj, jepi drejtim shprehu. Po po futem në temë direkt vëlla, me pak. Direkt vëlla, prit. Prit të vete tek tavolina e punës. Po vëlla, kam pa Po prit o vëlla, prit, prit se do vete te puna, prit, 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 prit. Prit. Prit të marrim takemet e punës, prit. Prit o, duro ti aty, duro. Prit. Dale. E vëm këtë këtu. Vëm telefonin këtu tani, po duhet të mbyllim këtë vëlla se na bie drita duke mi keq. Prit. Prit, mos u mërzit. Ashtu, tani do ta kem në krahun tjetër. Bravo Shkodra, bravo. Jo vëlla. Hop, prit, dale. Ore tani të futem tema apo jo, dale, dale. Po dale, o të marrë drejtorin e shënimeve, o vlla, se është prito. Fiks jemi tani. Po. Mirëmbrëma, mirëmbrëma. Mirëmbrëma zoti Çela, përshëndetje, si kaluat. Gjë një sekond tani. Unë s'dua Po, të futem me këtë vëlla. Me kë vëlla? Me këtë zotrin këtu poshtë. Këtë me sa Rolandi kam poshtë. E kupton, ma ka shpifur. Ore çka ka bërë Rolandi se Ore nuk dua vëlla, ky e mustaqe miu poshtë, ç'ku ka me Landin. Ore s'ka mustaqe Rolandi, po se ofendo tjetrin e vëlla. O vëlla, unë jam mërzit me ty. Unë jam mërzit me ty se ti nuk ka bërë Rolandi Klevis. O vëlla, unë unë do sillem mirë me ty nëse ti më live mua. Ore Klevis çka ka bërë Rolandi vëlla? Me këtë këtu poshtë. O le më live çka ka bërë. Me Rolandi është. Ore se po të flas serioz o tani. Do Edhe unë serioz po të kthej, ta bëj me screenshot ta tregoj. Poshtë meje është Rolandi vëlla. Kozaku është në krah, ti je. Mustaqe miu kush është vëlla? Kujt i the mustaqe miu? Kozakut. Ah, okay, okay. Po të përgjigjem ty, po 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 të flas. Mirë. Ça problemi po, kemi me Kozakun? Po të me këtë, ma ka shpifur, po s'dua, kaq, është shumë e thjeshtë. O vlla, një minutë. O vlla, një minutë. Një minutë, flasim si burrat, prit që jam kom. O vlla, arsyeja. Pse më vllai nuk më respekton të rri dhe unë tamam? Nuk të dua, nuk të kam qef, o vlla. O vlla, po unë s'kam qef, o vlla. Ore nuk të dua, la 21. Ore la 21-shit, kam qef. Nuk ka shumë fare. Ore kemi një sekond. Ti ke të drejtën tënde mos të trofe, për zotin. Ore dhe unë po të flas seriozisht. Ti ke të drejtën tënde mos të hysh me Kozakun. E kupton? Ama po, ti futu bëj çfarë duash, kur ti je këtë po ma dërgo prandaj. Prit, o prit një sekondë. Po kur të ndihmova, harrove? Prit një sekondë. Klevis. Bëj një muhabet sqarues me Kozakun. Po tërsi. Mbylle që nuk hyn me, me Kozakun, edhe dakord. Por po pse kur po ja them unë mbas gardhit? Arsyeja pse nuk hyn me Kozakun, nga që ta di. Po jep një arsye se do ta mbaj shënim. Po. Nuk dua valla s'ma su fare hiç. Se e di unë pse, e di unë pse s'dua të. Nuk e lënë. Nuk do ta bësh publik arsyen. Jo se s'më lë njeri ore, po ti nuk e lënë, nuk e lënë, nuk e lënë, nuk e lënë ti. Nuk i lë mend vetes. Ti nuk ngacmon, ti nuk bën shaka. Po ti të kalon gjërat. Kur nuk kur nuk të kam shajt. Ti të kalon gjërat. O vlla. Edhe atëherë ti të kalon gjërat o shok. Edhe atëherë kur kena pas taku te 21-shi, të kam respektu. Me çfarë respektove në vizë? Ke takuar mua ti te 21-shi. Po. O dope. Ke qenë tap ti më duket më. Kujto. Ore Klevis. Tani nuk do të hyni më me njëri tjetrin. Ore nuk dua, kaq, shumë e thjeshtë është kaq. Shumë mirë. Arsyeja. Arsyeja është Arsyeja është dua valla çfarë. Se nuk e do të po keq fare, nuk. Ja, shumë e thjeshtë është. Nuk do të keq. Të kërkoj falje unë. Po të kërkoj falje. Vazhdo punën tonë. O vlla, të kërkoj falje mor zotëri. O vlla, nuk kam ofenduar. Do kërkoj. Ore nuk dua them o vlla, nuk të kërkoj fare. O vlla, do kërkoj falje te djali më mor. I çori, i çori të ore vlla, di ore, ore babuç. Nuk dua. Orlando, është shumë, është shumë djali i mirë, më rrofshi, di çfarë zemra ka. Ja, po, Ore ka qenë bo, ka qenë kampion bote në boks, o vlla, ka qenë kampion. O, një sekondë. Tani, Kozaku që ta kuptosh ti, na duhet ta thash edhe parmbrem, se mbrem po, si po, isha. Po, ty kur ta neverit na njeri vlla, që s'do ta shkosh më me sy. Edhe e lëm Po, punë një të vari kari. Ma mente 21-shi sa të kam respektuar. Ai shumë ta ka shpifur. Nuk të gjithë më vlla, nuk të gjithë më, lër punë tënde, punë vet. Nuk ka shush dhe kjo, ma ka neveritur vlla. Po na duhet, çfarë ti bëjmë? Jo. Se si dhe si qerë më, bur, bo si kalema. Le legen moti, unë kisha plaku s'mura deri ti dole 3-4 orë këtu si shkërdhat. Dole këtu në mes live-it, byth shiri motit mos e Jo, ndihmoni. ti vajte të hapje GoFund. Kurve, unë se kam bërë për njëri në botë, as e bëj. E di shumë mirë mos Vetëm flas. atë nuk të dua, vetëm Mos atë po jo. Klevis. Një sekond se na Kam sqaroj bërë shumë muhabet edhe Unë kam edhe qenë i- tapë atëherë. Tani një sekond. Po, po. Ça ça ka bërë Kozaku? Kisha plakun smurun atëherë këtu, dola Po. këtu, e ke parasysh. Po ti plakun e ke smur akoma, se unë e di. Po pra, po, po. Po. Dola Po këtu. kërkonte lekët, po po kërkoje lekë, Po ore. deshin gjithë. Ore po kërkoje Plaku, lekë, ore. Ore plaku gjallë thoshe Ja, do ky që vdes shkon këtu plaku. poshtë. Ti o ke thënë. Bjeri Ky, lekë. ky. Bjeri Qa nuk lekë. tha, derisa më Ta ndërmjetën varros. ju futa në dritare aty. Po vlla tani prit pak, si thoka. E nuk janë këto, nuk janë shakara. Si janë shakara. Po, Bishe, unë un për këtë Po gjë djali që nuk bi, djali te kalon. Kam- apo, Se djali po, Bishe, tani unë- thot, djali ka 6 vjet që thot, kalon një minutë thot më fal. Po vlla, një minutë. Për atë gjë Po kërkoj nuk e dua falje. se vetëm të- atë kjo, vlla, me pak Po, fjalë. vlla, Proç mua kërkoj vetë, falje sa për- tamam, mos e vlla. Po, E vlla, kam blok, po. ka 3 muaj e çaj e kam blok. O vlla, i kërkoj falje djalit për këtë arsye. Jo, jo, nuk ka shumë fare, vazhdon punë tënde ti unë punë time, nuk të Po vlla, i kërkoj falje më profe tani. E, të bëj thirrje Fabio Lala, mos ma fusësh më këtë vlla. Ty profesor të kam këtu, s'futem më me këtë vlla. Po Edhe çe, ty ma po, bëj po, thirrje çe, të mos Tani, më fusësh, falje, mos nuk ma jap, fusësh. ore Kja më sekond, qerë, po po të them Klevis. Shumë e fal. thjesht nuk dua. Po qerë, po Klevis. të them Jo, fal. një sekond. Po ko se ti do të më nxjerrësh na vetja mua. Jo, mo, nuk du më nxjerr Po, nga vetja, Klevis. po të them fal tani, një Klevis, orë më fal. gjoj Nuk të sekond. pus valla, nuk dua të futem me ty, e kupton shqipti apo po se kupton. Po Ore, kërkoj Klevis. falje. Po të Kërkoj kërkoj falje. falje, e fal Ore nuk dua të futem, ai në punë të vet, unë punë time, kaq. Mbaroj Po, filmi. valla. Ju futuni. Po unë me këtë s'futem valla. Futuni. Je xheloz, Mua je mos të xheloz. futi me çfarë xheloz? Je xheloz. Ta je xheloz. Po je xheloz. Për çfarë jam xheloz valla? Je xheloz. Për çfarë? Pse mo më mban ti me buk mua? Je xheloz. Po më mban As ti një me buk mua. monopat nuk e ke. Po më mban ti me buk mua. As një monopat nuk e ke. Një gëra. Po tani ju do të kapeni apo të Pas e rregulloheni. shihni më vonë për të. Ore një sekondë, një sekondë. ore. Ore Dale, nuk dua vlla tani çfarë do më pushësh mendjen me zor mua ti. O Ore, vllai, do të o mbush profe. mendjen. Ore një minutë, ai thash më edhe fal, më njerëzit prof. të jenë të qartë e vlla për çfarë nuk hyn edhe në rregull mos hyr. E kupton? no? Qartësoj njerëzit se ti thoj, jo nuk hyj dhe ky ça bën, e përdor kundra teje. Qa nuk shpi ky los 5 O, the 7 father, los o, Ore, baca na sen. foli gjëra ti dhe mos hyr, o vlla. Temi mos hyr. gjëra që Dubai, si the ka. father. Po e ky e kam më shumë, vetëm kur kisha plagun smuqje, e kam akoma ky më doli Po, këtu. po. 4 orë rjesh ka dalë në live aty. qa s'ka Njeve, thënë? ishe Piçka duke këtu poshtë. kërkuar lek. Po Ky, vdes, piçka burr, këtu poshtë. kot. E din të gjithë valla, nuk është se se din. Po, po, e din gjithë që hapi gofron për të mashtruar dhe dola Prandaj s'futem me këto, po do ta dish ti. në spat. Jo është Djali arsye nuk që bën nuk hyn me nga ka më Kosovën. djali qa jep, e kupton? E di dhe Për mendje profesori, edhe mua. e di dhe publika. E kupton, djali ti duke sikur bën shaka. Po po të dua unë, po ti jem njeriu keq unë direkt me me sekond me një tek llaf e kap. Ta bëj mos që mos futet më live këtu fare. Po, Po s'dua vet, them aq ko jallin tim vari lesh. Po djali ta sjell këtu ta kalon qumshin e nënës te. to. Nuk di djali, djali që e shkot me ironi. Se na një tjetrit nuk i bën port djali. Tani o Një sekond, atë Po, Kozak, kërkova falje tani- një orë. Po Kozak, ta bëjmë çik muhabetin serioz. E kam Po. seriozisht. Tej këtyre shakave të TikTokut. Kur ka folur djali më shumë se sa duhet, unë e kam marrë privat i kam thënë ke folur më shumë se sa duhet. Më ka Tani, marr proga. o, E ka, jo e kam marrë në telefon. Po profe, Jo, e kam ati marrë them- telefon, ej, po, Ati unë them kam falë folur, profe nuk ka tani më burr. Qa me i thënë më burr? Po i them Dakor, falë. tani më burr. dëgjoj sekonda. Ë, Kam qenë drun mall më profe kur e e kam bërë. shakave, pjesën e familjes, vëlla, mos e kupton, i kërko falje tamam si burra për pjesën e familjes. Lëviz, të kërkoj falje si Pastaj burr. thoj çfarë duash, o vëlla. Ç'a Ti të bëj çfarë më? çfarë duash apo? Ore, Po për të ty kërkoj falje si personalisht, burra, për ty. po. Lere, nuk e Los- jo, ore los nuk është tjetër dua, gjë. mo, nuk dua. Familja është gjë tjetër, këtë po i them. Unë e di që ky prap do bi kështu, nuk e dua këtë. re. Jo, nuk Po bëj di më, apo jo, se po ta them, po ta them Po hapur kërkoj fare. falje s'bë mo. O vlla, nuk bëj më ja dhe O, o, Landi thot. Kam të o, kërkuar fal. Land, o, Edhe në zotri. gjykatë e kanë fal Ta Landin kërkuar i falje me qinqarë. triliarda euro vlla, është e kot. Te se di po. Është e kot, nuk e Derisa shi po do të kërkon bëma ka falje, shpipur o vlla. O vlla. Kisha o, o Roland, gjë vlla. Unë kam shumë ku los me na njërin që kam 5 vjet, 6 vjet. Edhe Ah. të më dalësh ti mua Roland, po zë shembull thash, më dalësh ti mua, Ah, unë kam ah. njeriun e familjes smure, kam akoma tani. Na të gjithë doli ky, mustaqe Ej, miu. A e njeh Qa nuk këtë më tha Orlando? ku? Një minutë. A e njeh këtë visin, është ai boksieri që do të bëtë Ja, krenar. unë një Ora se po për bëjmë atë TikTok. serioz jere, legend. Ore Kozak, po lëre tani të shumë, mos. Okej. Ky doli këtu o vlla. Nuk tha një llaf të mirë o xhaxhi, ky. Po po po. Nuk tha një llaf të mirë o vlla. Këto si di Ore këto qa një. qa Nuk që kupton, Landit vaj. mosha jote. Ose unë qa vërtet jam xhaxhi. ky që jam. Po nuk dal këtu, Ore qa xhaxhi Landi ti, është mosha ti, jote. ti kështu njerëzit e de, demoralizoj, që kur kanë hall, hall koke. Se kam bërë na herë, kupton, përveç gallat shumë të mime. Falje edhe këtë herë derisa të kërko falje, pastaj Te shikoj. dihet, o, dihet se i bëj unë dënimet, o vlla. Dihet se i bëj dënimet. Unë shumë e thjeshtë. Ti bën. Shumë e thjeshtë. E kupton, dihet për çfarë i bëj unë dënimet, vlla. Po, po. Se kështu e kam nisur që në fillim TikTok-un, s'kam çfarë bëj, kam ngecur për vete. Normal. Pse dua unë të bëj dënime? Jo. Ja. Hajde bëjmë edhe me të qeshur dënime, a uju gallat. Po, po, po. Tani djali del këtu thotë unë. Tani, o Klevis, tani. tani. Çfarë thotë? Djali ishte aty na ka ndjekur në 2-3 orë. Ka ndejt me te live-i te ne na ka ndjekur. Po, ka po, ndejtur po. kështu na ka parë dhe ka qeshur dhe në fund ja jep tani. Më falni për shprehjen o njerëz. U, u lye me mu djali thotë. Ore Klevis, S'ke tani rëna një një në sekond. balti ore, s'ke rëna një në balti. O Klevis. Do ta bëjmë bashkëbisedim po deshe. Tani, Ta bëjmë, vlla. ta nuk kupton ti. Ti bën dënimet, vlla. E kupton? Kozaku bën dallaveret. Ta nuk kupton, vlla. Këtë, këtë do bëjnë TikTok, se këtë bën. Ça pret ti të bëj Kozaku? Se s'po e kupton. Po s'kupton kjo është qërë me trutë. Ça nuk kupton ti? Këtë punë bën ky, o vlla. Ça dhe ti, mos e di ti se del me kollare këtu kë? Ky del e futi intriga. Ku e ku, ku e ku, ku e ku, ku e ku, do të fusit nxjerri në një emër, në një këshu, Temi më i forti, Jul Cezari më i forti, erdhi ky më i forti, ai më i forti, mirë me Amerikën, mirë me Australinë, mirë me Europën. Ky është dallaveraxhi, o shok, për TikTok. Është shumë djalë i mirë në privat, në TikTok e këtë dallaveraxhi ti. Ça A, pret është, ti nga kom, ky? është komplet ndryshe në privat. Ça pret ti nga ky se më qe trurin, ça O pret ti? Kevin Çela, Ça pret o? jepi gaz. Unë do një unë e se unë s'futem me këtë vlla, ta them. Që tani. Ore ti mos hyr, po ta Ore, dish çi, çi, që ky këto gjëra bën në TikTok ore. Kuptoje? Ore nuk futem më me këtë po them, o, ta dash Tani, arsye, o, çfarë Klevis, arsye do më ti o vlla? Gjë Çfarë do këto arsye do gjore. një më ju, se s'po Gjë kuptoj. këto gjore. Kozaku ja bën kështu, se ti ke lozur për shembull 50.000 lekë, 57 apo 500. Ky ka lënë 500.000 euro këtu. E kupton? o? Po ky të ngacmon ty dhe ti e ha. Se ky ka lënë lekë më shumë se Aleksi në bixhoz. Ky Avase, avase, Aleksi i ka e lënë për kupton? inati 1 Po milion Aleksi euro. fiton ndonjëherë, ti E, pse? s'fiton fare. Aleksi ka lënë 1 milion euro për Ti inati. s'fiton fare, ai të paktën fiton ndonjëherë, kap ndonjë me dy shtresh. Ore nuk është, Ti s'ke nuk kap është për ndonjëherë vllai. bixhozi. Ti Që je- ke ke në këtu bixhozxhiun. Edhe ti bixhozxhie? Po, nuk është për turp. I ka unë kaloni mirë, se unë s'do s'bixhoz, s'do me tre bixhoz. Jo, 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 ka jo se kom qenë, ka 5 vjet, unë së shumë. Ju që janë tre bixhozxhinjë. Jo, kom qenë dikur. Vlla. Po nuk ka një gjë të Gjithë keq. lozin bixhoz, po ky ky Klevisi ka i gjë që nuk nuk rritu i prekshu, i le automatik edhe zë 2-3 sop. Ai të thotë ty o Klevis, Qa tipi që është. Gjo, gjo, këtu gjore. Unë e di çam vjen me ty, se ai të thotë ty viza, viza dhe heq kokën më njanë, ja fut një vizë për vete, del këtej e thot pi viza Klevisi thot. Ti mërzitesh. Ku është sensi këtu? Jo, jo, e di ku jam mërzit, unë ta thash në fillim ku jam mërzit valla. Kërkova falje vlla. Ore për atë të ka kërkuar falje ajo shok. Çela për Jo, e di zotin. ti shmo abet jo valla. Për atë ka bërë gabim ajo. Për Ore zotin nuk e gabim dua shumë valla, mirë. kupton ti apo se kupton? Nuk e dua. Ishte shumë- ishte shumë gab- ishte shumë gabim. Kaq, mbaroi filmi. Po mi pse se bën një takim kokë më kokë me Kozakun? O, Ka frikë, goditët ka Kozakun. frikë. Ka frikë, Larg nga ky mustaqe miu. ka frikë. Futuni juve, vazhdoni ju lozni me atë, unë s'them gjë. E, Jeni ma unë më me të këtë mos- 21 mos atëherë, i unë e, kam ma blok. men. O Klevis, Dale, ma më të re, 21 Hajde, mo, na Jo, jo, qesh, Të 21 47. Ma men. Pitër e çela. Këtë rrugë, jo. Pa vështirë. Ore po merr përgjegjësi këtu valla. Kush më duar në zjarr ty? Se mos më ka dalë një herë fjalë. Landi, ore. Ja ku e Ore ke. po merr përgjegjësi ajo Klevis, është nuk është e pakët o shok. Të ka borxh Xhaxhi Rolandi pastaj. Po jo, ore, po sa Kupton. tash Rolandi s'më fare, më ka parë punë për live edhe unë Po, për live. kupton. Më ka Po ndjekur mirë, tu po Xhaxhi ka Rolandi, borxh, më ky ka për pastaj live. se po më ka Rolando. Xhaxhi Rolandi. Një Ka atë minutë. makinën e unë Xhaxhi Rolandi. Atë portokallim kështu. Apo jo? Po. Pa e ka qesh me mua Xhaxhi Rolandi pa punë. Ja, varet në ç'kuptim. Orlando. E parë që e shko Xhaxhi Rolandi në live. S'ka bërë. Po. ndonjë. Landi bishe ka Po, gjujt e, miliona pa. në TikTok. Jo, për të gjujt ka gjujtur, po. Është e vërtet. Po dhe Klevisi. Po se njoh personalisht, Ka dy ka ardhur vite. këtu e kam parë, apo Po, jo? vlla. Është e vërtet. Orlando, a ju garant për mu më vaj? Për ty si person futëm garant pra. Tash po, po që se të bësh një A e gjë të pranon ti nalësh, Klevis si garant Rolandi? Që ta pranoj si garant Rolandin, vlla i bie Çati që të kesh Roland, po ti respekt çati për vlla, Rolandin. se s'po të kuptoj unë ty tani. Do dalësh garant ti për për Jo, jo, tash unë i Vua, shoj unë do besim dalësh ti garant për Kozak. këtë mustaqemiun për mua. Tash jo, jo, unë i shoj besim ke Kozaku, ti po s'pa dhe besim lënë. A, o Xhaxhi Roland, shiko hallin tënd, je, je në rregull me vete ti me njerëzit. Po po. A ta dhash respektin unë, po ta jap. Po, Okej, jem rregull. Jo, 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 çfarë Klevis, do në dalësh ti momentin garant që për ti se, këtë? Klevis, në momentin që ti se pranon për garantor, nuk po i jep respektin që i takon. Si? Në momentin që ti se pranon për garantor, nuk po ja jep respektin që i takon. Ne garant për Kozakun, o, do vësh, kush i vë duart në zjarr? Ajo është përgjegjësia Jo, e tij, o Landi. ti shke, o vlla. Po ky këtë muhabet ka prapë. Jo, jo, ajo është Po përgjegjësia ka, e tij një se minut, çfarë me Kozakun. një minut, ta sqarojmë këtë gjë. Kjo punë bëhet për sonde, nesër nuk e di se ç'e bëhet. Jo, jo, ta jap besën për gjithmonë. A e pranon garantor? Unë garant për gjithmonë nuk futëm edhe për veten time, jo për tjerët. Jo, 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 nuk e Unë nuk. e- them sonde. Me fjalë nuk e respekt për Xhaxhi Rolandin, si beson? Nuk është muhabeti, ore nuk është muhabeti i respekt ose s'më ka Lando, prezantuar po të Xhaxhi këndon Rolandi për me zotin, Lando. Xhaxhi Ore, Mustaqemiu ti e këtu. kupton çfarë do të thotë dali garant tjetri apo jo? ore? Ore, o Është profesor, garant dali një Landi. sekondë o vlla, uli dy tulla, një sekondë. o. Po a e Xhaxhi kupton apo Rolandi jo? është Xhaxhi Rolandi. Mustaqemiu është Mustaqemiu. Tani, në qoftë se ti e vlerëson Xhaxhi Rolandin, duhet ta pranosh si Po se garantor. jo Xhaxhi Rolandin, o vlla fare në afër, asnjë. Po do të detyrohet ty ai të ka borxh ai pastaj ty në qoftë se Kozaku bën një gjë. Ore, lere, më mirë që në fillim ti të shkoj punë vetëm punë time. s- O vlla, është garant Xhaxhi Landi më vllai. A kupton, di, garantor. Jo, Xhaxhi jo. Landi 55 vjeç duhet i shkoj pak fjalë me Kozin. Garant Xhaxhi Landi më zemër. Jo, vlla, jo, jo. Ore Klevis, Më shumë nuk e di. Klevis. A e di çfarë do të thotë garant apo jo se më qet trurin. ore. Çka garanta? Garanti bie kështu. Na. Në qoftë se hyn A, Rolandi çak Marko. garant, dhe ti ja fal Kozakut, po të ngacmoj Kozaku ty, do të marri Rolandi ty, do të thoj më fal, ta kam bërë borxh. Po, Të detyrohet Rolandi ty pastaj një nder. Unë o profesor, të them diçka unë ty, vlla. Po. E pa na i këtu në TikTok ti të shaj shumë Të gjithë kemi nëna për shembull. E shoh këtë mustaqemiu këtu poshtë. Po. Mirë, mustaqemiu. Klevisi nuk shan. Ky tashën e tallë, e shan e bullizon. Po ç'ke ti ça bën ai ai flet privat me ata, o Klevis mos përmend emra. Flet në privat e thot hajde futemi aty, shajemi, bëhemi se Klevis ti se kupton TikTokun duket. E mos e në privat. Në qoftë se ky shahet me ata, pse ju live për dita? Te sy ju me ata që jam shar. Te ky, pse ky flet privat, o ja do puna, are, ti s'kupto ke tjerë. Ti do Do mbash ty i natë, treguana, qa me ky gjoka, me, me suatën, se i qive e motrën. Po gjoka, gjoka, do me gjush tre luana sakt, do të gjuj tre luana, I thot gjoka, kupton gjërat ti gjoka. apo si kupton gjërat? Qa po bën në Klevis? Klevis ke garantor Xhaxhi Landin, Jo, është jo, ku kam unë me Xhaxhi Landin, se njoh fare Xhaxhi Landin, as më njoh. Më shumë nuk folëm. Virtualisht, tu më ka më ka respektuar nësa ka pas mundësi me gjëra të vogla. Normal. Kam respekt, kaq. Shqiptari Jo, jo. unë s'po e detyroj fare, qa po e detyroj unë? Unë thjesht po i jap që ky i del garant. Ky të E, bëj si garant. doj. Qa në do bësh me garantor Klevis? mu. Jo, jo, s'ta shumë fare. Se bëj lart në këtë fare. Do bëj me Këtu futet me juve, se me mua s'futet o vlla. O vlla, Ore ke me garantor. mua ti, e di sa herë hyn Kozaku me mua, dy herë në muaj. Po s'ka besë, o ja ku e kena Zari. Po do pe usa, erdhi do pe usa, Klevis. Nuk ka vetëm besë Luana Kozaku, gjun. thot. Erdhi do pe usa, Klevis. Ja ku e ke koz, atë Kozak, Mustaqemi. Po Nazari. Ja ku e ke Nazari, s'ka besë Kozi, thot. Do me thënë që do e dhjesi prap muhabetin, o vlla. Po, Olca, O, O e një ky, o, Besën Po dam. hyn Rolandi garantor shoh. Dale, dale. O e një Orsa Nazari këtë Mustaqemiu. Nëse njohim, e një mirë. Nazaro, i, E i di dhe ka, këtu që ka i jemi garantor Nazari. Landi, më zemër. Ore ty ere kemi muhabetin me ty, lere Rolandin, ç'ku ke me Rolandin ti apo? Nazari Është po garant. po s'ka besë Kozaku thot. Ja ku e ke këtu me koment. Erdhi këtu Nazari, jo më vllai thot s'thash gjë. E më ku e ke? Nuk e di e vlla, nëse do që ta pranosh për Shikoj, garantor. shikoj, shik këtu një mirë, sekondë. Do. Jo, ore Nazari thot e kam thënë thot, po nuk e kam thënë atë kuptim thot. Që që thot Olci, më vdek familja, për kok denaros, thot Olci, po ka hy Landi, okej, thot, shife, na. Ore nuk di gjë unë valla, po ja ku e ke. Na, na, Olc Nazari, Po, shife ku. po, vdekme. Na. Komento dhe njëherë Olca. Një minutë. Jesh në një... O, Klevis! Qa bëra unë këto ishi? Ka nga O, tropa. Klevis, qa bën ollaj? Desha të vija kështu foto në për përdori që të jemi. Mu na nxjerr një foto tjetër edhe. Ti ku e ku e ke Nazarin ti, o, djali? Shiko ku e ke Nazarin. Po ka po, nëse Ylandi, si ke okej. Nazarin, vlla. Ure ka dal, ore po del garant ky tjetri, o shok. Po qa Roland shkoj Një avion thot Olci po dole nga fjala. Po, Nazari, Por, shkoj çik me nivelin 25, shkoj. Olc Nazari, komentoj Po, pak jo, Anetën. se Shive një Olc. minutë, Olc Nazari, jo shok. Sa e një ai se njohim ne. Po miro tani ky po del garant ti shok. Po vlla, ke garantor mrena Po më dhe zemër, Nazar, një pse vlla. prish punë ti e vlla? Pse prish muhabetet ti shok? Ti na prish punën e Nazar. Olco ka dalë Landi garant, është Ai tjetri ka turp. ju garant aty vlla. Është me Po, tre turp, vrasje tjetri. Ore do më lini se kam hap Edhe po adresën e. garant. Do më lini rahat bëj naj gallat, naj gjë të bëj naj lekë vlla, të iki përpara se s'do qikarin me mustaqe miu, unë, o shok. Shumë mirë, ne të dy Mustaqe miu ngelesh hajde brapa, do. mustaqe miu është ai vetëm vet vlla. Po djali, ato të bësh lek. Ne të dy, Mos los. sa të dy hajde lozim. Po se unë Mos unë los. jam, Po. do unë do anë të gjithë. Po Shumë vlla. mirë. Jo, jo, Hajde unë lojë, me ne të dy, profesorin, sa ky të me dy. Landin. Lere, jo, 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 s'më loj me mua ti, harroje. Ja urdho. Mirë bëhem unë me Do qa Klevisin, brendi? s'ka do. Jo, jo, o Xhaxhi Landi se s'po kupton gjë ti vlla. Kujt i Unë të po skupton them gjë me ti? këtë, Pse Xhaxhi Landi, trashi skuptone? Po hase pa e dëgjojën, s'ka një gjë, ka atë Po vetë. Xhaxhi Landi se ka kohë që na ndjek këtu, po. se Ah, mbaj okay, mend. no, no. Po jo për të sqaruar, prandaj thash. Ore, e, fole, re, qa do thosh, re? Ore nuk është bëhet o vlla, lere se ky. Ore, Po, ne vlla, të dy këta të dy, o ç'ku Ore ke jam ti, o, vlla? betuar o vlla që nuk të gacmoj më ore, jem bet Ore, Klevis, po që nga i çuditshëm, mo. Ore nuk los me këtë që ke çuditshëm tu atje. Po i çuditshëm, e, vlla. Po çfarë po Nuk e thua o vlla, se nuk është. Ore, ne të dy këta të dy, e, vlla. I kanë dhënë Ore, urdhër që po mos nuk los lozi me me mua. këtë burri do tani. I kanë dhënë urdhër, i kanë dhënë urdhër mos lozi me mua. Kush ka në urdhër? E ke bërë vetë veten ti, o shoku, s'ta s'ka dhënë La një urdhër për urdhri. ty. La urdhri. Kush të ka Ore, kush ka dhënë Klevis, urdhër? seriozisht e E ke ti, e, ditë. vlla. E diti. Ore, zoti Çela, ne të dy këta të dy, e, vlla. Ç'pun ke ti, e, Ore vlla? vlla, los ti me këtë, se s'lo. Jo, ore, po unë do të bëhem me ty, e, vlla. Ore, nuk los unë me këtë, po të them, a profesor. Po pse re nuk los, e, vlla? Po s'los as dua, vlla, ti I ku kanë veta, ma ka i shpi. kanë dhënë urdhër, i kanë dhënë urdhër. Po shumë mirë ta ka shpifu, rrije me lojt iki ky, o bet iki. Ba. Ik ti. Bëje kozakun ti iki, o vlla, mos ik ti Një na di na lajm, lajm, bëj se do këtë ti lozim iki. me tre, ik. Bëj këtë ti iki, o pse ti ikësh ti? Ore, unë do iki te live im, vlla. Por e bëj këtë të iki na live, mos dil ti, o vlla, pse dil ti? Ore, jo, nuk e hap më shansin, i kam dhënë o xhata, me 10 njerë shanse, vlla. Aman o të keqe. Jep shansin, ja dhe ai shoku jot. I kam ata, dhënë jep 10 njerë shanse atë. Po vlla, ma jep dhe je shansin, mos e nuk Po ka jepi bëj edhe një. një shansën ai po thot tamam o Klevis tani, çike këtu mua bede. E mo bëj kështu tani o, po, hape lojë, ne të dy këta të dy. Ne të dy këta të dy, o vlla, ne jemi shok bashkë, ta janë shok bashkë. Po. Kaq e vlla, kush u mbet tre loj ikën, po i ram 3-0 do ikin këta. Po. Qa do t'je vlla? E mban, Tregoje këtu del garant veten për këtë ti profe. Ha? Del garant për këtë ti. Qa thoj ti, seriozisht e ke ti? Mm. Del Rolandi, jo unëri. Ha be loj, no vlla. Ha be I loj. gjujti semi, Falo, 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 çiko, vlla. i gjujti semi Dubai, u knaq krejt Ha tani. be loj, në shumë. O vlla, respekt e rujt zoti o vlla. Se na ka ndihmuar, me thënë drejtën, mos e hedhim poshtë vlla. Po unë e kam me ty muhabetin, unë s'kam gjë me Semin, unë as me profesorin, as me Rolandin. Ore nda akord, ore tani Po, jemi po, një Tani Vlla. ti ke vetëm me mua merresh ti e vlla, se e shikon që të lë unë edhe vetëm me mua merresh. E Ka di të sa herë drejtë. ma ke çuar plakën në spital o vlla apo jo? Lash pak. Çfarë? Po? Fillovi ky me viktimizimin. Jo me viktimizimin, o qa viktimizimi o vlla? Po miro ai të tha më fal sa përmes me familjen o vlla. O Qa? shere, o shere fundit vlla që është shumë. më. Je dakord? Po flas seriozisht, unë kam një orë që po flas seriozisht. Është garant o Bulandi. Ore lere Landin, se s- Ore Po, po sa. shkon vetë. Jo, po. Po nda akord edhe Po, po tamam. muhabet, o, po. O Xhaxhi Landi mos dil garant për Okej. këtë. Po pra, thosh Në të shihet rregull, ti pyet direkt Kozin, Kozi duhet të thotë që të bëj. Në rregull, Po me tha. Hysemi Dubai garant. Po Reklevis tha në rregull e vëlla, çfarë do tani? Në rregull. Po me Hysemi, vlla, Pa. unë dal nga fjala Semit. Do rrotullon atë katër anët jo le të hyjë edhe Ja, ja, po tha Semi. kush e doj. Po tha baca Sem. Thuj Semi do budalla. Ma ka bërë follow Enver Hoxha tani, jetë rujt zoti jo. Enver Hoxha u shua nga varri bëri follow. Me ça e kemi, me ça e kemi, do rrajmë Gozakun e do iki Gozaku, po ku treloj, kush unë betreloj ikën. Po, Dha në urdhër trafik imami, shoku, gati, gati. Po. O bed, o badi, o bablok, ec, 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 ec. Po tani rrije me loj. Ajde, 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 që më ta rrafim mirë me lojë. Çuna burra goca gra, Po lihen si. gjithë. Ore kush i mori ato doreza që pa, shikoni pa. Kampioni i boksit, o çuna ka qenë kampion. Edhe kur të hapet ai herë dy herë treshi. O, o Klevis, para sa vitesh e ke lënë boksin, o vlla? Po me di Ashari, po ti vjen a shikoni pse s'vete në në protesti. Po që do ikin protest. Ti pse s'vete po na shikon ne? Mirë ne, unë jam jashtë shtetit për shembull. S'bëj dot protest. Ti pse nuk vete në protest? O Nëse të profe, ngacmon, më thot, nëse të ngacmon, më thot, merrem unë me të thot. Semi. Këtu thot me koment. Bravo, Bas. A thaj, marove filmi. Mbaroj, Se mbyll. Normal. Profja e di që ti do gabosh prapa, nuk të mori përsipër, e kupton? Ta marr përsipër unë se di që do gaboj. A tha Semi. Rregull. 5 minutes later. Po tha baca, po tha baca, se prishim bacës ne. Okej, shaka bëj ti, s'po thot njëri gjë, po bën ra. Ka erdhi Semi, rëp, jo, o bac, rëp, ta ke thënë ti, rëp. Shife, a gaboj ajo, rëp. 5 minutes later. Jo, rëp, tas five as... Po lere gozi Nice. aman tani mund na bëjnë kështu si Lera, man, e lash o bac për kokë familjes, nuk e gasmoj mo, ta jap fjalën. rëp. Çuna. Zina Like be o të bac, gjithë. për kokë çunit s'dal prej fjalë. Like, like, E gacmoj like. mo. Ne shaka do bëjnë e herë, po me gacmu jo. Tani e, Marku. i thash bacës. A mirë, Okej. arroe, shaka do bëjnë një, po me të gacmu kur mo. O më thanë sa shok këtu me koment, thu, jepja edhe një shans fundit, e kupton? Po, po, po. Hiq ma bllokun, bën follow. U pa stream rregullime, po ku ke humbur ore brother? Ajde, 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 çuna në treshëm. Ajde, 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 Pa, ajde, osha o bllokun, Albo, no? respekt. Jemi Ja, okej, hoqe. Hoqja bllokun. Bë follow, o vlla, Unë pak lere e një nga bllokun, ana. bë follow. Nga Kozi. Mirë u pa stream e si jeti. Her tresh më, po. A, E kom një në të. Luni me të një, qa të ndime që vajdesh. Sot e kishim seancë pajtimi. Sot e kishim seancë Fillon pajtimi. botrori tani o Lando. Normal. Atë Qa po datë pres. fillon o çuno? Olandi, po ta kthej flow-un vlla, respekt, e faleminderit. Faleminderit. Te kam adresë të rreptë, të rujt zoti. Okej. Po çuna, në qa datë fillon botrori me rëp shtëpie? Ka konviçente të mira tani o po si. Ka ndeshje Tani të ka sigurta. lekërt. Tani po. Mos mi përmend më o Koz, se kom 4 vjet jem heqje të në s'du më më marr më ta. Rëp të shtëpisë, inshallah, e f- kam ja fut fiton portokalia për kokë denaros. Bën një like. O, sa pagu, pagu sa dush me e fut deri tash. Ose Sa- Portokalia, ose Brazili. Në datë 11 Brazili, do po. ka. Me datë 11. Kush është ndeshja e parë, o çuna? Kush do jetë ndeshja hapse? Edhe Franca mund ta fitojë e fortë shumë Franca. Bën një like, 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 like. Me 11 qershor fillon. Meksik, okej. Atëherë do ketë shumë bishë të parë ndeshje. Feja mune çuna nuk është fare në botror. Kështu që Kush? po thon këta me ke jeti profe, nuk losi them, nuk është në botror asgjë më. Jo me Italin. Kishte hy Shqipëria në botror dhe kishte lënë histori. rë. O bëse proja, o pa blok. Myte Jervenin rëpt. Italin po. Me Italin me jo. Bëse proja, mega lux. Klevis foliloj se na harrau Kozaku. Bëni na i tre pikë që e rujtë zoti të gjithëve, 1300 veta, i dhe na Do i bësh dënimin, Klevis. Qa dënimi, e la pa dënimi. Me dënim, ore, me rob shpije profe, ke për të bërë E la pa dënim, o shok. Me rob shpije me dënim. Po ore. ja, pyete profen, Allah. Po pyete profe, na më profe. Po ore. pyete ti. Lojën e parë, gjoj sekond, lojën e parë e kemi pa dënim. Jo më Tani profe, bravo, se lozë me gjithë lek njerëzit. Po s'lam Po që mirë, dënimi, po që po fillim s'lam të dënimi, dënim, po si- prapë. O vlla, mirë, një minutë, tani do lozim Mi kështu. një minutë, e shikon, po lojën e parë e kishim pa dënim vlla. Tani do lozim kështu, i pari jep dënim të fundit. Unë kush Jo, do jo, që jemi 2 e 2 vlla. Unë jam me O vlla, një minutë, një minutë, o profe. Ai që del i fundit, kush.